Besimtarët katolike ortodoks festojnë sot Krishtlindjen. 25 dhjetori është dita e shënuar e lindjes së Jezu Krishtit, e cila kremtohet në të gjithë botën. Në Shqipëri, Krishtlindja rinisi të festohet pas viteve 90, kur u lejua besimi fetar, indikuar nga diktatura. Darka e Krishtlindjeve paraprihet nga një ditë agjërimi, gjatë së cilës përgatiten ushqime që do të serviren në mbrëmjen festive. Festa e Krishtlindjes është kremtimi i shpëtimit të botës nëpërmjet birit të Perëndis, i cili u bë njeri për ne, që me anë të tij ne të mund të bëhemi hyjnor binj të Perëndis. Ndryshe nga vitet e mëparshme, për herë të dytë radhazi besimtarët festojnë në masa kufizuese në vendin tonë, për shkak të pandemisë së COVID-19. Në Shqipëri, kishat kanë kremtuar në orare të ndryshme meshën për lindjen e Krishtit. Ndërkohë, mëngjesin e sotëm në katedralen Ngjallja e Krishtit u mbajt mesha e besimtarëve ortodoks. Sot dita e Krishtlindjes kremtohet me shfaqjen e skenës së lindjes së Krishtit, pemën e Krishtlindjes, shkëmbimin e dhuratave dhe kartolinave, familjen e bashkuar dhe ardhjen e Shën Nikolës, apo plakut të vitit të ri në prag të Krishtlindjes apo mëngjesit të Krishtlindjes.